Përshëndetje, përshëndetje dhe mirë se erdha të gjithë. Jemi sot në një ditë veçantë, një ditë të rëndësishme. Për gruan, për shoqërinë, për gjithësi, është data 8 mars, dita e grave dhe nënave në Shqipëri, sepse ne kemi edhe festën e nënave, kështu që gëzuar të gjitha grave, anë mban, kudo ku janë. Për ditë më të bukura, për një jetë më të mirë, për një ardhmë më të mirë, pa diskutim, për gratë të forta dhe të zonjat, për gratë që na frymëzojnë, që na inspirojnë. Unë sot kam ardhur me një tufë trëndafilash në duar, sepse dua që për të gjitha zonjat e publikut sot të kemi nga një trëndafil dhurat. Ato kontribuojnë sigurisht me mënyrën e tyre. Dhe unë i falenderoj që janë çdo ditë në programin ton, të haresh me entuziaste, duke na dhënë nga energjia e tyre pozitive. Këtu në studio teksa presim të ftuarit tan. Kështu që Irsita, do më ndihmosh? Këto lule janë për ju zonja të publikut. Gëzuar 8 marsin të gjithave. Faleminderit, faleminderit dhe botës së luleve dyqanit të bukur që sjell gjithmonë lule të freskëta në studion ton dhe sigurisht për zonjat tona sot të këtë 8 mars. Këto trëndafila kaq të bukur. Është një ditë feste, sigurisht edhe proteste nuk diskutohet, sepse është një ditë që na kujton se çfarë kalvari të gjatë që është dashur të përshkojnë gratë për të arritur në ditët tona, ku ato kanë sigurisht të drejta tërësisht të tjera, kanë fituar shumë të drejta, por ende përpjekja vazhdon me ato që ne shohim çdo ditë në realitetin shqiptar, po edhe kudo në botë. Gruaja ka ende shumë për të bërë, lufta sigurisht që nuk ka mbaruar, por pa diskutim që ajo që po vlerësohet çdo ditë më shumë është vlerat që gruaja sjell, vlerat që ajo mbar në shoqëri, vlerat të padiskutueshme, të pazvendësueshme. Kështu që siç është një thesar i çmuar, gruaja do të vazhdojë të jetë gjithçka që bën dhe atë që përçon. Është ajo guri themelit që transmeton gjithçka në brezin që vjen. Besoj që është ajo që ka rolin më kryesor në shoqëri kudo. Kështu që sot është një ditë për ta kujtuar rëndësinë e saj, edhe pse çdo ditë e vitit, edhe në realitetin që jetojmë duket se merr një rëndësi të veçantë, duke folur dhe duke rifolur gjithmonë për çështjen e gruas dhe të grave në përgjithësi. Ne sot në 8 mars kemi vendosur për të ftojmë një grua të veçantë. Ajo është një grua e suksesshme, pa diskutim, një grua në karrierë. E ka nisur fillimisht si avokate karrierën e saj, pa diskutim, duke u dalluar si një nga avokatet më të suksesshme dhe më të zonjat në Shqipëri, më të talentuara duhet thënë, dhe më pas është një nga kontribuesit e rëndësishme në përpilimin e legjislacionit të shqiptar, po kështu pedagoge në Fakultetin e Drejtësisë, ndërsa sot ajo mban për disa kohë tashmë pozicion e rëndësishëm të avokatit të popullit. Një grua e cila sot sigurisht përfaqëson një model gruaje në karrierë, një gruaje e cila me aftësitë e saj të jashtëzakonshme dhe me punën e palodhur ka arritur aty ku është sot. Pa diskutim sot përfaqëson shumë gra të tjera. Ne do të sjellim historinë e saj në studio pikërisht për të folur çfarë është 8 marsi sot për të, çfarë përfaqëson për të, si e sheh ajo situatën e grave në Shqipëri aktualisht që flasim, nismat e reja që janë duke ndërmarr si avokate e popullit dhe stafi i saj dhe institucioni që ajo përfaqëson, po kështu duke kaluar pak edhe tek historia personale, tek jeta e saj, trashëgimia, ajo që ajo sjell ndër vite nga nëna, gjyshet e saj, gjithçka që ka trashëguar dhe që ka bërë atë që ajo sot. Do ta nisim me një surprizë, me një plan të bukur të tavolinës tonë, sepse ka lidhje pikërisht edhe me historinë e saj familjare. Do doja që ta kishim këtu, e kemi zbukuruar dhe dekoruar tavolinën tonë totalisht ndryshe, me çentro të punuara me dorë, se si është historia e tyre. Do na e tregoj e ftuara që vjen pas pak, një zonjë e nderuar që vjen, avokati e mirënjohur dhe avokati i popullit, Erinda Ballanca, e presim. E dashur Erinda, të falenderoj që je këtu. Është gjithmonë kënaqësi. Edhe për mua kënaqësi që të kam sërë në studio. Faleminderit. Këto janë disa zambak, të cilat i kemi mbledhur sot në mëngjes në kopshtin e avokatit të popullit. Ne kemi një kopësh. Keni kopësh të vogël? Kemi një kopësh të vogël dhe aty zambakët janë karakteristika kyçore. Në fakt janë një kalule që unë preferoj dhe më pëlqejnë shumë. Oh, fantastik. Kisha kohë pa pasur zambak të tillë. Edhe janë të sapo prerë, kështu që të gjitha së bashku.
Të sapo këputur, të sapo prerë, në fakt, është temi saktë, vërtet, sepse me gjithë të trungje që kanë, vështirë se mund të këputesh ndryshe. Të falenderoj që je këtu sot. Jam unë nderuar, Odin. Dhe të urej gëzuar 8 marsin. Faleminderit. Ta nisim me një urim, por sigurisht që 8 marsi përfaqëson shumë më tepër se sa një ditë feste. Unë jam shumë dakord me ata që festojnë sot dhe shumë mirë bëjnë se më pëlqen dhe kjo pjesë, por sigurisht ka shumë gjëra për t'u thelluar ndoshta në këtë ditë edhe për të kujtuar edhe një herë mesazhet e rëndësishme të cilat s'kemi harruar ti ndaj mbas një ditë të vitit, duhet thënë, sepse është një temë që vjen dhe rivjen vazhdimisht në vëmendje, na shqetëson shumë situata e shumë rasteve që vijnë të grave në Shqipëri, por që sot le të themi është dita për t'i vënë një tekst edhe më të madh. Patjetër. Të falenderoj dhe të thoj të ulesh. Faleminderit. Të ulesh. Sot e kemi zbukuruar studion ton, ndryshe nga çdo herë tjetër, me këto qendro kaq të bukura që vijnë nga historia familjare e Rindës, apo jo? Unë të falenderoj për këtë surprizë kaq të bukur edhe që i dham një emocion totalisht ndryshe kësaj studioje sot. Vetëm të tregojmë pak nga vin para se të sillim profilin që kemi përgatitur për Erinda Ballancën. Atëherë, unë jam nga një familje e cila vjen me traditë shumë nga Dibra e Madhe. Dhe siç edhe ju mund të keni dëgjuar, anvisat e Dibrës së Madhe janë të mirënjohura në Shqipëri. Kam pasur një stërgjyshe, të cilën unë s'e kam njohur nga ana e babait, e cila ka qenë një jashtë zakonisht shumë e dhënë mbas sendeve të bukura ndaj mbas artizanate, ajo ka pasur vetëm një vajzë të vetme që ka qenë gjyshja ime, dhe të cilës i ka bër në atë kohë një paj prallore. Gjyshja ime është martuar në 45-ën për ta kuptuar, në 44-ën dhe në 45-ën ka lindur i mat, dhe atëherë mbaj mend që paja e gjyshes time ka qenë shumë e madhe. Dhe gjyshja e ruajti këtë traditë, një pjesë të pajës së saj më trashëgoi mua. Pra unë që kur kam qenë 10 vjeç, kisha këtë koshencën që një nga gjërat që trashëgoja ishte një pjesë e pajës të gjyshes time. Prandaj tani këto kanë marrë shumë rëndësi, pasi janë punime të cilat janë bërë në fillimin e shekullit të kaluar, janë gati 100 vjeçare dhe kuptohet që nga cilësia që kanë. Ndoshta më vonë do t'i shpjegoj pak më me fantastike dhe janë më detaje. Dhe mbi të gjitha të ruajtura kaq mirë, sepse nuk janë përdorur. Pra, ajo ka pasur një të tillë koleksion gjyshja ime, që përveç se u dha një pjesë të tyre në paj hallave të mia, ka pasur tre vajza, ka ruajtur një pjesë edhe për mua që isha vajza e djalit. Pra këto nuk janë të përdorura dhe prandaj janë këto. Çfarë kujtimesh fantastike, të çmuara për ty. Shumë mirë. E nisëm me një gjë shumë personale, po le të vazhdojmë me profilin që kemi përgatitur për avokatin e popullit, Erinda Ballanca, absolutisht një nga avokatet më të mira në vend dhe këtë e dim të gjithë. Shohim materialin dhe kthehemi në studio. Me një përvojë të gjatë dhe të suksesshme për afro 3 dekada në fushën e drejtësisë, ajo është një ndër avokatet më NZ në fushën e gjyqësorit, transaksioneve dhe pasurive të paluajtshme. Dëshuara me profesionin e saj të avokates në mandatin e saj të tretë për 22 maj 2017, Erinda Ballanca drejton institucionin e zyrës së avokatit të popullit në Shqipëri. Në vitin 1996, Erinda Ballanca përfundoi studimet e larta duke u diplomuar me medaljen e artë në Fakultetin Juridik të Universitetit të Tiranës. Më njëherë pas diplomimit, Erinda filloi punë në Fakultetin Juridik si pedagoge e jashtme në rëndët e drejtë kushtetuese dhe teknikë legjislative. Me një karrierë të gjatë si ekspertë ligjore, Erinda Ballanca numëron një numër të lartë kontributesh në fushën e jurisprudencës, një pasion të cilin e trashëgon prej brezash në familjen e saj. Ekspertë ligjore në disa nga projektet për parafrimin e legjislacionit shqiptar sipas programit të BE për Shqipërinë, në kontributet më të spikatura të saj bën pjesë dhe artimi i legjislacionit shqiptar. Në vitin 1998, Erinda ka qenë antare e grupit koordinues në artimin e kushtetutës së Shqipërisë, eksperte lokale për GIS, Shoqëria Gjermane për Bashkëpunim Ndërkombëtar, për artimin e ligjit shqiptar për arbitrazhin ndërkombëtar. Nga viti 1997, Ballanca ka qenë antare e dhomës së avokatëve të Tiranës, duke mbajtur pozicione drejtuese në bordin drejtues të dhomës së Tiranës dhe në asamblen kombëtare të dhomës së avokatëve. Me një përvojë shumë vjeçare të suksesshme, Ballanca është klasifikuar nga Chambers and Partners si një ndër avokatet më të mira në vend në disa nga fushat e së drejtës civile, si drejta kontraktore, ligji për bankat, pasuritë e paluajtshme, çështjet gjyqësore, ligji për kompanitë tregtare, privatizimet e të tjerë. Një grua e suksesshme në karrierë që ja ka dalë vërtet për te sfidave dhe vështirësive, Erinda Ballanca është padyshim një shembull motivimi për shumë vajza dhe gra. Ky ishte materiali përgatitur për Erinda Ballancën. Erinda, tani që kthe kokën pas dhe shë gjithë të rrugëtim të ndin, ti fatje e ndë shumë e re, po ke bërë ka shumë gjëra, ke arritur maja ka shumë e re, rrugëtishme. Jo, e re je, letemi, jo. Ke avokati popullit,
Patjetër që është një arritje shumë e madhe, që palafsive të tua sigurisht. Kështu që kur e kthen kokën pas, gjithë të rrugtim që ke bër, për të mos thënë pastaj si avokate, duke pasur parasysh rrugtimin tënd, ti je avokate, nuk është e lehtë sot, sidomos në këtë sistem drejtësie tonë shumë të diskutueshëm, le të themi. Tani, shiko, unë mendoj se çdo profesion dhe në çdo fush, sigurisht që nëse do të jesh një njeri i suksesshëm, nuk është e lehtë. Megjithatë, mendoj se mundësit ekzistojnë, mendoj që hapësirat janë, në qoftë se punon dhe ke dedikim. Kështu që unë mendoj se çelësi i suksesit tim ka qenë pikërisht ky. Unë kam punuar në mënyrë të vazhdueshme për çdo gjë të vogël në të cilën unë kam marrë pjesë, me gjithë fuqinë e mendjes edhe të shpirtit tim, dhe duke i kombinuar të dyja këto gjëra bashkë, besoj se kam qenë suksesshme. Gjithsesi, ka plot gjëra për të cilat unë mendoj në jetë që nuk kanë qenë ashtu siç duhet, edhe unë kam dështimet e mia në jetë, sepse dëgjoj her pas here këtë diskutimin që duhet të jenë gjithmonë gratë, super gratë, shumë të zonjat, ato të jashtëzakonshme që ja dalin. Jo, unë mendoj që duhet një mesazh tjetër. Mendoj që gjithkush mund t'ja dali. Sepse nëse ne krijojmë mbi gra të cilat janë pothuajse të pamundura për tu arritur, çon mesazhin e gabuar tek masa e përgjithshme të gjithë njerëzve, të cilët ndoshta edhe tërhiqen kur shikojnë, thonë, unë s'mund ta arrij këtë realitet sepse ky që ka një njerëz ekselent. Jo, në fakt duhet që dhe njerëzit e zakonshëm dhe duhet të ketë hapësirë për këdo, sepse në jetën e përditshme dhe në sjelljen tonë të përditshme, pozicioni gruas duhet të jetë ai që ka edhe një burr i cili është normal, jo ai më i shkëlqyer dhe jo ai. Megjithatë, unë besoj që edhe një njeriu më i zakonshëm ka momentet e veta të jashtëzakonshme. Patjetër. Po të pyesësh historinë e tij, kushdo që vjen në studio tek ne, nuk janë të gjithë të jashtëzakonshëm, por historitë, ato episodet e vogla të jetës të tyre i bëjnë ata të jashtëzakonshëm. Janë histori vërtet frymëzuese. Sigurisht, edhe them që njeriu mund të jetë i lumtur vetëm atëherë kur gjen kënaqësinë dhe gjërat e vogla. Edhe tek fakti i kënaqësisë që mund të kesh duke pirë një kafe në mëngjes, mënyra se si e ke filxhanin tënd të kafes, biskotën tënde, për shembull, unë që e kam këtë lloj zakoni, apo një bisedë të cilën ti e ke në shtëpinë tënde dhe që është realiteti yt, po në qoftë se nuk gjen lumturi tek gjërat e vogla, është e vështirë pastaj që të gjesh edhe tek gjërat e mëdha, se gjërat e mëdha janë më të rralla. Prandaj them që ishte shumë e drejtë edhe kjo që that ju, që gjithkush është unik në mënyrën e vet dhe në të qenit e vet. Për sa i përket situatës së gruas, për ta nisur pak nga realiteti yt, me që jemi fiks në 8 mars dhe shumë kanë dhe këtë diskutimi, nuk është fest, po është protest. Unë besoj që ka shumë gjëra për të festuar sot në 8 mars për gratë, por ka ende gjëra për të arritur, kështu që ka ende gjëra që për cilat duhet luftuar. Në çdo gjendje gjen gruar shqiptare ky 8 mars. Po sigurisht ka një përparim, sigurisht që ka një përparim të padiskutueshëm për sa i përket të drejtave të grave dhe avancimit të grave në shoqërinë shqiptare. Kjo është një çështje e cila sa më shumë të flasim, aq më shumë sigurisht mund të gjejmë gjëra të reja për të bërë. Por unë vlerësoj dhe unë mendoj se është shumë e rëndësishme që të paktën gratë kanë nisur të flasin. Pra ato e tregojnë sot realitetin, nëse ai realitet nuk është i dukuri. Pra ka dalë problematika, nëse do të ishte kështu, problematika që mund të ketë në shoqërinë shqiptare dhe brenda familjeve shqiptare, tashmë nuk është më brenda mureve të asaj të atyre shtëpive ku gratë e vuanin në heshtje problemin që kishin, por është një problematikë e cila trajtohet më hapur dhe flitet më hapur. Kështu që së pari duhet të thënë që ka një koshiencë tjetër shumë të madhe, edhe për sa i përket të drejtave që ne kemi, përveç se një legjislacion që për hir të së vërtetës e kemi ndër më të mirët në Ballkan edhe goxha të përmirësuar. Çfarë mund të ndodhi, se kjo është edhe një temë pak shumë sensitive për mua sigurisht, sepse jam edhe grua vet. Unë mendoj që ne do të kemi një arritje ose do të kemi arritur gjithçka për gratë, atëherë kur ato të marrin atë pjesë që takon në jetë. Ne nuk duam të marrim më shumë se sa 50% të drejtave të gjithë shoqërisë. Por ama, duke qenë se jemi 50% të shoqërisë, duhet që të kemi drejtat barabarta me gratë. Shqetësimi që unë kam në kohët e fundit, dhe në fakt gjatë gjithë kohës që unë kam qenë avokate popullit, është se sa më shumë ne avancojmë përpara, aq më tepër
është të themi ajo pushback apo kthimi pas apo vullneti për të na kthyer pas i një pjesë të shoqërisë shqiptare që janë burrat, sepse ata kanë planuar deri se të themi kur ka arritur, kur ne kemi dal, kur ne kemi bërë të zonjat, kur ne kemi fituar pavarësi financiare, kur jemi duke bërë dy punë, edhe punën të shtëpisë edhe punën për të fituar jetesën dhe gjithë gjërat kanë qenë në rregull, por në momentin kur ne kërkojmë të jemi të barabartë, atëherë kjo përqindje e vogël për të arritur barazi është më problematike sepse ata vërtet çdo kush do dojë që ta mbajë superioritetin e vet dhe burrat duan që të mbajnë superioritetin e tyre. Unë për shembull një nga temat kryesore që ne kemi trajtuar si avokate popullit ka të bëjë pikërisht me ato që konsiderojnë kuotat në parlament dhe kuotat e përfaqësimit të grave. Dhe kjo ka qenë, ky është një mjet shumë i rëndësishëm që ne të kemi sa më tepër gra të cilat të tregojnë aftësitë e tyre për ato që ato janë si kualitete dhe si profesioniste. Por në vetvete ne nuk mund ta kthejmë kuotën një qëllim. Ne do të kemi barazi atëherë kur çdo kush nga krerët e partive politike do ta kuptojë se një grua ja bën më mirë punën se sa ja bën një burr. Atëherë do të jetë barazia përfundimtare dhe atëherë kur ne të përzgjidhemi jo për shkak të kuotës, por për shkak të ekselencës të asaj që ne përfaqësojmë, atëherë besoj se do të jemi vërtet të barabarta. Të mos bëhet një zgjedhje në bazë të gjinisë, por në bazë të rezultatit. Sigurisht. Dhe nëse gruaja jep rezultat më të mirë se një burr, atëherë duhet të zgjidhet ajo. Jo se grua, po thjesht sepse ka dhënë një rezultat më të mirë dhe më produktive në gjithçka. Edhe nuk janë të pakta rastet kur gratë rezultojnë të tilla. Shumë më të suksesshme dhe më të zonja. Po, unë duke ardhur nga profesioni privat, prandaj them duke ardhur nga sektori privat përpara se të bësha avokate popullit, dhe këtu mund të rregoj një gjë shumë personale që është edhe interesante të vërtetën. Unë kam qenë ashtu si do juve thatë gjithmonë një grua në karrierë dhe në profesionin privat askush nuk mendonte se mua më ishte dhënë një pozicion për shkak se isha grua. E kundërta, çdo klient i imi më kishte përzgjedhur se besonte që unë jam mbroja më mirë çështjen që ai kishte. Unë bëra avokate popullit dhe kisha për herë të parë profilin e një njeriu publik. A e beson Rudin që pikërisht në atë moment pati një sulm të jashtëzakonshëm vetëm për faktin se unë isha grua. Pra, fillova për herë të parë, filluan njerëzit, ndërkohë që më kishin, që gjithë asaj kohë më kishin konsideruar si femër të fortë, egër, një avokate që nuk, të themi, pandjenja, si ato thonë që avokatët shikojnë vetëm ligjin edhe nuk është se mbrojnë vetëm klientin e tyre, pa menduar për çështjet e tjera, unë në momentin që u bëra avokate popullit për herë të parë, pash diskutime që lidheshin se si vishesha, diskutime që se kisha fare mendjen te puna apo e kisha mendjen te gjërat e tjera, çështje që unë kisha realizuar si një pjesë time të brendshme pozitive, për shumë pasioni im për gatim u konsiderua si një gjë negative, ajo se ka mendjen të bëj punën, ka mendjen përhershëm dhe ka qenë aty me ty. Gjithnjë, por mori pikërisht anë, të themi, në një farë mënyre u tregua negativisht ose u rrit, të themi, ai kriteri, u ngrit shumë larë kriteri në basis të cilit vlerësohej një profesioniste siç ishte rasti im. Pra jemi një shoqëri mizogjene, patjetër, themi, po këtu përfshihen burra dhe gratë. Patjetër, po gratë janë, unë besoj që gratë parajgjojnë edhe më shumë se sa burrat në shumë aspekte, sepse jo rall, dhe kjo më vjen nezakonisht shumë keq për shkak të edukatës, ndoshta që edhe ne kemi marrë, apo për shkak edhe të mutralizimit ndonjëherë, individual dhe personal, mundohemi që të gjejmë shkaqe dhe arsye të tjera nëse një person është i suksesshëm apo është i arrir, duke i atribuar suksesin e tij apo të saj edhe faktorëve të tjerë që nuk kanë lidhje fare me aftësitë. Dhe unë mendoj se ky është një ngarmisht kryesor të grave, pra ky fakt, kjo sjellje, kjo qasje është armiku kryesor që ne kemi në avancimin përpara të grave dhe në jetën publike, por sigurisht edhe në politikë më tej apo në marrjen e pozicioneve publike. Unë përpara disa ditësh në fakt kam bërë një shënim në kuadër të atyre që ne konsiderojmë ditët portokalli. Ka dy javët portokalli që janë javë të cilave bëjnë aktivitete për ndërgjegjësimin e gjithë popullatës, për barazinë gjinore dhe për avancimin e grave, kjo është në kuadër global, po që atëherë data 25 çdo muaj është një ditë në cilën ne japim përsëri mesazhe për të avancuar çështjet e barazisë gjinore. Dhe në një shënim që un kam bërë përpara rreth një muaji,
thash diçka e cila ndoshta mund të ishte në momentin e parë edhe kur e diskutova me këshilltarin tim të mediave, më tha avokate, je sigurt që do ta trajtosh në këtë aspekt? I thash jam, sepse ne duhet që së pari të shikojmë problematikat në sy dhe të vëmë atë që është gishti në plag. Një pjesë e madhe e grave, fatkeqësisht sot, vlerësohen në bazë të seksualitetit të tyre. Dhe ky është një problem shumë i madh në shoqërinë shqiptare. Në qoftë, dhe jo edhe më gjerë në fakt, në qoftë se ne nuk e tejkalojmë këtë hap, ne nuk do arrim kur që të kuptojmë apo të vlerësojmë një zonjë për atë që ajo realisht jep dhe kontribuon. Përse ne do duhet ta shikojmë së pari çfarë qasje apo çfarë sjellje ka ajo në jetën e vet private, përpara se ta kalojmë në atë që është kontributi i saj në jetën publike. Unë nuk mendoj se ka ndonjë burr i cili vlerësohet në profesionin e tij bazuar ndaj ose bazuar mbi seksualitetin e tij apo themi ato që janë marrëdhëniet që ai ka pasur në jetën e vet. Nëse ne do mundohemi ta kuptojmë këtë si problematikë të madhe të shoqërisë shqiptare, besoj dhe ta adresojmë, besoj se do të kemi edhe një kapërcim në këtë avancimin e rëndësishëm përpara. Po për sa i përket grave të familjes tuaj, çfarë roli kanë pasur ato tek ty personalisht, çfarë modeli kanë përfaqësuar? Ndërkohë mund ta kombinojmë pak edhe me foto të hershme të Erindës, kemi disa foto të bukura të feminizmit që i sjellim sot në studio. Po. Atëre, Rudin, u mendoj se... Ja, me që e kemi foton të parën, para se të njësim fjalin. Atëre, ku jemi këtu rinë? Këtu jam në Kruj, me kostum popullor në Kruj. Kemi vajtur tek Tezja nga mamaja ime. Dhe ato kishin kostume popullore, këtu jam bashkë me vllajnë dhe kemi qënë në këtë... Kemi dalë në një nga ato malet e kungjit është për në malë në Kruj. Shumë bukur, shumë bukur. Po këtu? Këtu jam tek liçeni. Kam dalë, e vogël nuk e di rastin, po që e di që është tek liçeni, tek parku i liçenit. Okej, kthehemi tek gratë. Jam në shtëpinë e vjetër tonë, në shtëpinë e familjes, edhe këto janë foto që mi ka bërë i mat. Me foto do të vazhdojmë sigurisht për të komentuar, po dua që të kthehemi tek linja e grave në familje. Më duhet ta pranoj që gratë dybrane janë gra shumë të forta, sepse kanë pasur gjithmonë një rol shumë të rëndësishëm në familje, kanë qenë shumë të vlerësuara në familje dhe ka pasur një shprehje në fakt që dybraneve merrua vajzat po mos u jep. Pse? Sepse kanë qenë shumë rrugë shumë të forta në shtëpi për të rritur realisht edhe ndaj vajzave të tyre për të rritur gra të afta të zonja me sjellje sigurisht shumë të mira, por dhe të dedikuara. Pra taj, do me thënë, ka qënë vërtet një... Unë nuk di të shpjegoj, për shumë, në shpinë time, kër unë kam qënë e vogël, kër kam qënë në shkollë, gjyshja vinte më zgjonte dhe më thoshte, Erinda duhet të qojmë të bëjmë punët. Unë isha vajzë, do me thënë, besë, kur themi ne menzipam nga në tona, pra shumë e lastuar, po ta mendosh, për jetëm për ajo dondet me dukonte, pikërisht me kulturë në punës, gjë që edhe ajo vetë, vajze vetë, nga një familje shumë, të me themi në gjëndje të mirë, për para qlirimit, ishte edukuar dhe ajo në familje nësaj, me faktin që duhet të qosh, të punosh, të kontribosh për familjen, të punosh gjatë gjithë kosh, dhe që është e edukatës, e cila është dhënë, sigurisht në familjen time. Pra ndaj them që e rritur në një shtëpi, në të cilën gjyshja ka qenë një figurë shumë e rëndësishme, gjyshja ime nga babai, shumë e rëndësishme, e cila tregonte modelin e një zonje jashtëzakonisht të zgjuar, me një zgjuarësi natyrale të jashtëzakonshme, dhe që nga ana tjetër ishte shtylla e shtëpisë. Pra ishte ajo e cila dinte si të na menaxhonte ne të tërë niprit mbesat, duke u përpjekur, duke kontribuar me një grua, një sakrifice të jashtëzakonshme, trup vogël dhe jo me shumë shëndet të mirë, por gjithsesi jepte gjithçka për familje. Pra ky lloj modeli ishte një dhe nga ato, të themi, sjelljet që e ka përçuar familjen time. Por sigurisht unë kam pasur edhe një nënë e cila ka punuar gjithë kohës, ka qenë një grua dhe ajo në karrierë, ka qenë shumë zonja edhe ajo shumë aft. Jam rritur në një shtëpi për shkak se edhe babai im kishte ndruar jetë, unë kisha tre halla, cilat ishin shumë prezent në familje, në rritjen time, në edukatën time, edhe ato të tëra zonja shumë të nderuara. Prandaj them që kam qenë rrethuar nga njerëz të cilët kanë qenë modele
shumë pozitive për mua, dhe nga ana tjetër kam pasur dhe kushurira. Mm-hmm. Kemi qenë të tëra shumë të kemi qenë të tëra me njëra tjetrën shumë të afërta, mm-hmm. dhe një nga kushurirat e mia është edhe Ani. Ah, kjo foto ja ku. Këtu, po. Uh-huh. Ani në fakt është kushurira ime e preferuar, është vajza hallës time të vogël, uh-huh. dhe e them këtë sepse kur Ani ka lindur, unë isha gjithsesi isha më e madhe, kemi gati 10 vite diferencë dhe Ani ka qenë vogla, ëh? Ani ka qenë vogla jonë, e cila mbetet edhe sot e vogla jonë, megjithëse është bërë një profesioniste shumë e mirë, uh-huh. edhe ajo është bërë avokate, edhe ajo është bërë juriste dhe ja ka dalë një model ekselente saj, më duket. Po, ndoshta është fjalë e madhe që të kemi qenë modeli saj, nuk e di, po sigurisht për aq që zonja sa ajo është bërë, do kthej dashur shumë që të isha modeli saj, nuk e di. Të them të vërtetë, do të pyesim atë. Por duat të them që nëse njeri u punon, nëse mm-hmm. vë dashurit e gjërat që bën, ja del. Mm-hmm. Edhe çfarë do që të mund të ketë problematika, mund të ketë momente të cilat nuk janë më të mirat, por nëse vë pasion, dashuri, përkushtim, sigurisht që ja del, që t'jesh i zoti, që të evidentohesh mm-hmm. Në jetë, edhe që të mundohesh të japësh atë që situash është qasja jote ndaj një çështje. Qasja ime ka qenë gjithmonë të punoj me dedikim, nuk di qasje tjetër. Kjo është ajo që unë mund të them në këtë ditë. Nëse do të kisha pyetur dhe që i kisha në plan, të se mendon ti, pra ku qëndron pika e fortë e suksesit tënd që të ka udhëhequr në jetë, praktikisht është pikërisht unë mendoj se është kjo. Unë nuk kurse em asnjëherë rutinë, edhe ndoshta, domethënë mund të jetë edhe problemi imi, të them të vërtetën, mm-hmm. unë nuk arrit dot të kursem, nëse dikush më kërkon diçka dhe unë kam edhe 1% mundësi t'ja bëj, përpiqem shumë që ta ndihmoj, ta bëj, kur flas për edhe për t'i dhënë një mendim, edhe pa. Për ta konsultuar, edhe për ta dëgjuar. Për shembull në zyrën e avokatit të popullit, zyra ime është një zyrë e hapur, mund të hyjnë gjithkush nëse kërkojnë të kenë një takim, gjithë stafi i institucionit, mm-hmm. nuk ka rëndësi, secili mund të kërkojë një takim dhe domethënë hyn drejt për së drejti dhe flet me mua pavarësisht se kjo është kohë e cila unë pasaj do duhet ta rikuperoj duke ndëjtur pas orëve apo duke punuar të themi me orë të gjata, që është fatkeqësisht pjesë e jetës time dhe që e ka ndjekur në fakt edhe tim birë. E kemi edhe atë në foto dhe vërë gjitha i djalë. Nuk do t'i pëlqej fare, ja, këtu kemi i vogël fare, e ndërkohë tani vjen është me studime. Po, tani po studion për filozofi, është duke u diplomuar. Do diplomuat, vërë gjitha i djalë. Tu jemi për para 5 vitesh. Para 5 vitesh? Po, dhe kjo foto ka qënë, kjo ka qënë për 25 vjetorin tim, të është para 5 vitesh. Kështë është duke u diplomuar? Është, shpresoj vitin tjetër, do t'jetë duke u diplomuar. Për filozofi, një zgjedhje e tia, dhe okay. e pa ndarë nga ne, as nga unë, as nga babaj, ne nuk ishim të bindur për këtë, por është mirë që fëmijët në fund të ditës të bëjnë zgjedhjet e tyre, dhe të bëjnë atë që do, dhe duket se është shumë i kënaqur, që po e bën këtë shkollë, edhe shumë i lumtur. Ej, sa bukur, urojmë suksese shumë. Faleminderit. E dashur Erina, dua të më tregosh gjithçka tani në lidhje me këtë centër kaq të bukur që kemi sot në studio. Por së pari do të kemi një hapësirë të shkurtër publicitare, është momenti edhe koha e dedikuar mbështetësve të programit ton, dhe më pas më njëherë në studio do të vazhdojmë Erina Ballancën për të mësuar më tepër rreth historisë së saj familjare. Kthehemi shpejt.